Po shka u bo, kujshi? Ku janë ata që hjekum kryt? Ku janë? Shka u bo, bre, kujshi? U bo e zez dita. Po shka? Ja shita babën Serbis, për zdekti. Lidhëm, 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 se jem të anu. Ma sa me Se qenë bërguti. Majmunin. Le, mërë shpa thëmë. Ne! I s'mu pitoa këtë teme. Ti e burr, hajde. Zemo, pru, bro. çekaj malla, dialog, dialog. Viq me ndërprej dialogun, të lutem Zemo nënshkruje, të lutem. Zemo, Zemo, hajde Po, na- bro, jo. Ti mos hamut. Dë kanap, hes nalt ta shkapej këqitës si trullak. Ma nalt, ma nalt, ma nalt, ma nalt. Tre kanap. Do vazhdon? Nuk po ja këqani. Šta hoćeš ovdje, šta tražiš? Ti si prodavo davno. Ne dira moja zemlja. Mrš, Shabahet bob. Ne! mrš. Ne! Shabahet bre bob. Po the to kao što je jona. Po pa mi shosin. Mo, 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 hej, hej, mo qani le, le, Ma sa me se qenë bërguti. Majmunin. Le, mrsh pa tham, Ne! i s'mu pitoa këtë teme. Hiq! Babe, babqysh, e kena Ne. punu këtu, se katër shok njeri pa tham, se ma shesherin. Ne! Unë pa tham këtë tokë është e jamja, Moja i majne. që katër shok njeri e punojmë këtë tokë. Me fjalët me njëra pa të lusë si jaronit. Hiq më piktuhit, se me në gjenala djalin salat të bëj. Kur? Ne! Bob, mos ka po me çu këtu. Këtë tokë për zjalli se lëshoj, ma mirë shama tokën, largohu. Bob, mos ka po me çu këtu. Kur hiq, Po, Babe babgjysh jemi prej me ta për qitë tokë. Që ku e kom vërës babën. Që katër shok njeri, kjo tokë është e jemja. Gjithmonë e kom jel lakna pasul. Këtë tokë se lëshoj edhe s'u në merë kush pa ma këput kryt, ja. Që shtë po të tham? Babgjyshi ka dik për këtu. E këta pa duhet me marr tokën tonë. Për që ta ka lo me goj baba jem këtu me hinë dhej. Që kur këta qena mes me mujt me hinë kënina, se ka ditë që gjithmonë kem fesat me ta. Mërës! Ne! Prit që tu! Vish pak prit që tu! Po, sem ta. Mo, mo, hej, mo, a biru! Mo, hej, dreqa! Oh, Hej, hej! Pse më sum lo me myt atë çetnik? O le se të qënë burg o birë. Le ma po Se s'ja lëshoj tokën për zjalli. Mos ka po me çu tokën e bobës hiqutina. Qërë kum ka hi baba në dhe me qëllim që mes me mujt ta qena me hi kur këtu. Se ka ditë që kemi pas gjithmonë fesat me ta. Baba mu ka prej me sakica me ta, babgjyshi mu ka prej me sakica me ta, e si kemi lo me hi. Për zjalli nuk e nëshoj këtë tokë. Mos ka po me çu. Kur hiq? Mos ka po. Me dokumente kam. Katër shok njeri e kum punu këtë tokë, halo pjav shohëm sherrin, dojnë me na hi me na i marrë tokën kënina. Bob, mos pa shko me mo nej sen, nej kalash, nej sen, shkoj ta marr kalashin kërë kam. Lebre bi se këta tuca janë. Vallaj po, po shkoj Ja ta bë, marr. reko me sebek. O nuk ju besohet. Se je gjak në zetë për na merë në qofë. Po Po bi, janë qena. tuca bre janë ta zguxojnë, Inshallah. ta në kallabllak me të zonë. Se këta ma Ajn. të ligj, se këta në botë s'ka, me ligj ta të qosin. Zemo, dobar dane, dobar dane. Nema konflikt, nema konflikt, dialog. Bob, qëre grati kanë prunë se vetë nuk gëzojnë me orë pisat. Çekaj malla, Zemo, çekaj malla. Qyre? Prit pak, prit pak. Dialog. Unë me dialog. gra s'flas, hiq i gra të qenë, ne priqëm sa zheno. Çekaj malla. Unë veç Zemo. me burrën dhe shmo morë vesh. Ti je burr, hajde. Zemo, ka pru, bro. çekaj malla, dialog, dialog, dialog. Unë Prit me gra pak, nuk flas për ta. prit pak, prit pak. Unë po du me fol, me dialog me ty. S'ka dialog, këtë ven po të tham, nuk e lëshoj, po më vje keq që je gru. Unë po të tham, kjo ven, babe babgjysh e kemi punu këtu. Zemo, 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 dialog. Prit pak, qetësohu, nema problema. Dialog, ja sam, ti, dialog, ovde. Prit pak, qetësohu, do flasim me dialog, me dialog. Me dialog nuk po doni më morë vesh. Kjo tokë është e jemja. Unë po të tham, hisë më pje i toke se më lëshu nuk e lëshoj. Zemo, Zemo, qetësohu pak, qetësohu. Ju shqiptarët po jeni shumë gjak nxehta. Jam gjak nxehtë se jam tokë teme. Po të tham këtë ven nuk e lëshoj. O, qetësohu bre, qetësohu Zemo. Ai burri jem është pak i trend. E vallaj, ki kujdes se jet pa burr. Unë po të tham, Qetësohu. Nuk e duraj. Qetësohu Zemo, qetësohu. Babe babgjysh na prej me juve. Qetësohu be Zemo, qetësohu. S'po kem qare pa bo nervoz. Ti zuj. Qetësohu Zemo, qetësohu. S'po kem qare pa bo nervoz se po më hit tokë teme, ti zuj. Po ka dalë be Zemo, mos u ngut, mos u ngut. Pse mu vra mes vete? Na të dytë e kemi një lëkur, një gjak i kemi. Nuk kemi diçka të keqa. Qyre farë plisi të mirë keni ju shqiptarët. Në plis mos më prek. Qetëso bre Zemo, qetëso, O, qetëso, ruju, bob, se qetëso. ku me të mashtru. Qetëso. Kanë bre mashtron. Ruju po thëm. Ruju se këta janë politikanat. Kanë mashtron. Qyra e kurrën e Pa e lo kryt që tu me ma hjet, nuk mund ma merr kush to këtë dem. Si atje e ka pun Qetëso gru këtu. Zemo, qetëso, qetëso. Unë po qetësona, po me gra, nuk kam qef me shti fjalët. Fort. Çekaj, çekaj, çekaj malla, prit pak, prit, qetësohu ti, qetësohu. Hajde po flasim me dialog, hec ulëm pim kafe edhe bisedoj me Bob, dialog. ruju. Hajde. Ruju se këta janë politikanat maj. Hajde, hec me mu. Unë me gra s'du me bisedu kur gjo. Hec, hec, hec. Unë po të tham që don me burra më mirë vesh mirëm. Hajde be Zemo, hajde, flasim pim Bob, mos kafe u dhe gut, ka bisedojmë. dole. Ka dole. Mos u gut. Zemo, hajde, hajde. Ka dal bre, çekaj, çekaj. Hajde pim kafe, ju shqiptarat shumë nervoz po jeni Zemo. Hajde po të thëm, na një gjak e kemi, nuk kemi diçka. Pse nuk po du problema? Pse me pas problema për një tokë? Hajde bisedojmë E me që shtë me dialog. fjalë të buta, po. Zemo, sa i mirë je i butje, hajde pim kafe dhe bisedojmë. Mirë, shqip, ka dale, mu se bo nervoz, hajde kur them une, hajde, qetësohu Zemo, hajde da po flasim E që shtë me të dialog. mirë, Hajde Zemo. mirën vesh diqysha, Hajde, për me, hajde. me të fort që mund me ma, më më tut kur s'mund. Zemo, hajde po të them, hajde Zemo, hajde. Po shkaj veç pekqyri dhe ku po dali. Ruju. Hajde Zemo. Ulu këtu e pim nga një raki edhe bisedojmë qetësohu. Hiq atë kanop, nuk të vyn kurrë më, hiq që po të them. Po e, na nuk jem për me bo fesat, po kur ai burrit pak ishte i trend. Do të me ditë, ki tokë na babe babgjysh, që tokë e kemi punu. Ti e din, na shta ja marrë, ja arvën, lak na pasul pe qësaj tokë e na me gjallë. Zemo, po kuptoj une. Se Buri, një bubël do me të ta hjeki se do me, do me të hongër. Tri shok njeri e kom punu këtë tokë. Se bre Zemo po bëhesh nervozën? Le burin ka janë anën, unë të kam thirrë me bisedu me mu, jo me burin. Qetësohu, ngë mu, qetësohu. Pim nga një raki edhe bisedojmë Zemo. Lekit kanop nuk duhet ma. Babe babgjysh e kemi punu qëtë tokë. E Zemo, unë po kuptoj, qetësohu ti. Unë kur të më qetësohu, unë të kam thirrë me bisedu, me dialog. Nuk ka nevojë mu bo nervoz ti. Qetësohu, unë i ti flasim edhe krym këtë punë. Me kuptove? u kry. A po pim nga një raki edhe Kem bisedojmë. raki kërkon. Unë e kam, Ku e ki? këtu. Hajde Zemo. Qëtë në ka njave që se pi fort veç hajt. Hajde mos u bo nervoz. Damiza që krejta na mëzarë nervoz jam edhe. Qetësohu be Zemo, qetësohu. Nuk po muj mu qetësu se po më prek në tokë babës. Edhe Nuk ki nevojë mu bo nervoz Zemo. Çdo gjë kryhet me dialog. Hajde zhiveli. Zemo, zhiveli, qetësohu. Zemo, hajde ja bëjmë diqysh edhe e krym këtë punë me dialog, nënshkruje veç me mbyll dialogun. Nuk ki nevojë mu bo nervoz. Zemo, qetësohu këqyre, sa mirë është qetësohu shkruje, këta edhe krym këtë punë me dialog. e shka po shkruam këtu? Këtu vetëm keme nënshkru, kur gjë ma shumë, veç me mbyll edhe mos me pas diçka problema me këta. Për ata po tom nënshkruje Zemo. Qështu, qështu. Qysh qështu? Hajde pije, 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 pije. Mm. Hajde Zemo, hajde. Hajde dhe një herë pije qështu, a pishe sa mirë është, pije, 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 pije. Hajde, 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 hajde ulu, hajde, qëtëso, hajde ulu, mos u bë nervoz, hajde, hajde, ka dale, nënshkruje qëtu, për me përfundu këtë punë, mos me pas probleme më. Nënshkruje Zemo, nënshkruje, nënshkruje. Zemo, Zemo, mos ma prish, mos ma prish. Hajde dhe njerë, i lidhim durt, jem vlazim bashkim, mos u bë nervoz, pije, pije, pije. Hajde, nënshkruje, ta krym këtë punë me dialog. Nënshkruje këtë Zemo. Nënshkruje. Zemo, Zemo, mos ma prish. Hajde të lutem. Zemo, hajde, hajde mos ma prish. Veç me ndër, ndërprej dialogun, të lutem Zemo, nënshkruje, të lutem. Zemo, Zemo, hajde Bob, ruju. Ti mos hamut. Zemo, nënshkruje, da po pije kafe nesër unë e ti bashkë, nënshkruje Zemo. Nuk ki nevojë mu bo nervoz. Vetëm me mbyll dialogin Zemo. Edhe këtu, edhe këtu një, edhe nesër da po pije kafe unë e ti. Nemoj ti nervoze, u kry Zemo. Fala. Fala Zemo. Fala Zemo. Hajde, ej! Po më thirr buri, mu më duhet me shku Zemo. Ku po shkon? Po shkoj kam punë unë. Zemo, shihemi. Kismet. Šta? Po pijesh kafe sutra. Nema kafe. Ta nema kafe. Hej! Sutra po pijem kafe. Nema kafe. Šta kafe? Zašto nema kafe? Na Nema. kafe. Ti si bre budale majmune. Me ba me të zonë knej, drejt polici ka me qu. To këtema? Nuk është e jotja ma, kjo është e jemja. E nënshkruve vetë ma herët. Zemo, šta ti? Ti e ke nënshkru vetë me dorë tane, me dokumente kam toka është e jemja. A po dhe me pi kafe, na. Mëra hëp dirqani hëp po thëm. Dile pi toke. Ki tokë s'ka hikur sot që gjallë. Zemo, i ki 4 dit me hek babën prej vorit ose ta gjuj në rik atje. Nuk ma intereson mu hiq, toka është e jemja ma Zemo. Nuk më intereson. Këtë sërëm heka kështë se kjo tokë është e jemja. E ke nënshkru me dokumenta, Bob. Ta marrën me shtet. S'kan me të lënë atë, kanë me ta marrë tokën. E ke nënshkru vetë. S'muj me ma morë se babe babë gjështë që të e kum. Vinë me policit marrën. Se këte e kanë e ke nënshkru. Pi tokës tem sërëm hek kërkush. O, me polici vinë e t'jekin. O sërëm hek kush pi tokës tem kur. O, Bob, e po se këta politika, ta morën, e ke nënshkru. Edhe esh në të bobës ka me t'i hjek. Pej vorrit ka me t'i gju në, në, në re. Ka një të shka tha, Po thu që ajo ba, babën s'gu zama ma prek kush këtu. e qyë, me polici kom orë. Se e ke nënshkru. U kry, e ke hongër. Po thua? Po, vëlla, këta gjithë kanë ditë politikë. Gjithë kanë ditë ta me lavë me, me shtet. Po thu më kanë mashtrua. E, ma e Bob. E mëre baba jam. Jo, mos e vajtë heq, Bob, se ja shite servis. Nuk e gjënë ma hjek babën pi këtuhit. O, Bob, ti heqi vetë ta ishna e largoj se ata me traktor kanë marrë me ta livru këto, kanë me t'i hjek ishna dhe me t'i gjunë një matje. Qysh thaja? A, badi hova tash u kry kjo punë. A, Ka bon bre burë, si më ko që është za me sëm qitin aj sen në pija, shka u bon. e, ke pi raki me ta. Po shka u bo, kujti. Ku janë ata që hjekum kurit? Ku janë? Shka u bo, bre kujti. U bo zez dita. Po shka? Ja shita babën Serbis, për zdekti. Po qysh more bobën e tokën, ta mune bobën e ove. Zdi shka bo, jëm A tanu. ti i prem sa kiq? A je tranua shka ki? Zdi burë, kap në mlidhëm. Po të pas kanë mashtru shumë. U më qitën dhe shkan pija, shka bo, lidhëm burë se jëm tranu. Lidhëm, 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 se jëm tranu.